situatat e fajit tek Real Madridi. Dhe tifozët kishin votuar që 57% të fajit e ka klubi, pra për programimin e skuadrës së këtij viti. Që nga blerja e lojtarëve, strategjitë që ndoqën në merkaton e janarit sepse patën shumë mbrojtësa të dëmtuar dhe nuk i riparuan dëmtimet. Domethënë vetë ndërtimi ti e kupton që diçka nuk funksiononte. Kjo lidhet edhe me deklaratën që bëri Courtois mbas ndeshjes, që tha na mungonte një lojtar si Joselu për shembull, por marr një rast shumë ndoshta të vogël. Joselu, një lojtar normal që Reali kishte vitin e kaluar, por që kur futej në fushë i jepte Realit një gjë ndryshe në sulm. Për shembull, atë ditë Reali me Arsenalin çonte gjithë krosimet në zonë. Dhe Bozon s'kishte asnjëri, se Mbappé arrinte këtej. Asnjë s'kishte në zonë, ndërkohë që shkonin gjithë topat atje. Pra i mungonte një lojtar pyk, një nënç tamam si në kohët e vjetra, që mund ta tërhiqte skuadrën përpara. Le të bijmë dakord për një gjë. Një deklaratë që bëri Courtois, gjë e vogël mund të themi. Le të bijmë dakord për një gjë, pastaj le të thotë Manushi ju s'më vesh nga futbolli. Por se të futi edhe ty. Manchester City ka filluar rënien me largimin e Rodrit dhe Reali ka filluar rënien me largimin e Toni Kroos. Këto janë lojtarë të pazëvendësueshëm në skuadrë, dhe nëse nuk e gjen zëvendësuesin e duhur, janë ekipet që mbahen nga një njeri. Nuk besoj edhe unë këtë. Jo, edhe një. Që varet çdo gjë nga një Toni Kroos. Jo varet, se nuk e thash varet. Unë them mënyra se si ata kanë ndërtuar sulmin është aty. Po ku fillon sulmi pra? Ku fillon? Te Real Madrid janë 3 lojtarë përpara që të gjithë duan drin krah maj. Edhe Mbappéja, edhe Vinicius, edhe Rodrigo. Gjithë duan krah me maj. Po ku fillon sulmi pra? Sulmi fillon nga mbrojtja pra. Dakor, në rregull. Sulmi fillon nga mbrojtja, aty fillon sulmi. Pra në sensin që ata fillojnë lart dhe vazhdohet loja. Në kohë që regjizori më thuaj Tonika Reali më gjen një regjizor, ma gjej. S'ka regjizor. Ata po përpiqen ta gjejnë Reali mesi fushës së aty s'ka fare, çalon komplet domethënë. Puna është se Vinicius këtë vit nuk është si Vinicius i vitit kaluar. Ai që nga momenti që nuk e fitoi topin e art, ka një rënje të jashtëzakonshme. Domethënë është një rënje kështu pikjat. Dhe nuk është kaq kështu ajo. Bellingham s'është më i njëjti. Është punuar gjithkohë rendimenti që ka. Qendër vëmendjes Mbappé, doli Vinicius, e kuptonte ishte edhe politika Vinicius e kuptoi që nëse ka ndonjë shans një lojtar Reali të fitojë Mbappé dhe Vinicius u shkëput, aq sa u tha që do Vinicius do ikin në Arabi. Kështu që vetë Reali punoi për të ndërtuar kultin e Mbappés dhe për të ulur Viniciusin. Po. Kështu që kjo është brenda. Që aty ai u put. Ai e pa që nëse një lojtar i Real Madrid do fitojë topin e art, nuk është më Vinicius, dhe Mbappéja, se s'mund ta fitojnë gjithë. Ata që s'merren vesh e dukshme Glen, duket fush. Nuk kanë asnjë lloj. Po të lidhësh disa deklarata, vjet për shembull Luis Enrique tha pa Mbappé do jemi një ekip më i mirë. Rezulton e vërteta. Pra domethënë ku shko ka Mbappéja është problematikë e madhe.